Në shkojmë live tani me çështën Skënderbej, atje ndodhen zoti Enkeleda Libeaj dhe zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhupa. Libeaj në dispozicion të arkitektit bashkëpunëtor të tyre Vini Mas, e mbani mend Vini Mas, arkitekti i cili ka deklaruar që punon në Shqipëri vetëm me tre persona, Edi Ramën, Herjon Veliaj dhe Vangjush Dakun. Ja ky është vendimi, po a tregoj, vendimi i nënshkruar nga Edi Rama, i cili ka dhënë lejen e ndërtimit për kullën 25 katëshe që do të ndërtohet këtu, pas nesh, në teritorin e Hotel Vjosës. Zonja Zhupa do t'ju japi pak më tepër të dhëna mbi atë se çfarë do të ndodhë me këtë truall. Kjo kullë në brapa nesh është një kullë që do të zërë një sipërfaqe prej 38.285 metra katror të tokës, që Bashkia e Tiranë i ka marrë ish Hotel Vjosës dhe pronës publike të Bashkisë Tiranë. Kjo kullë do të jetë diku tek 25 kate e lartë, 5 kate në tokësore dhe 85 metra në gjatësi. Thënë këtë, jemi duke thënë që Erjon Veliaj ka dalë dhe ka dalë para qytetarëve për të thënë që Hotel Vjosa po prishej sepse këtu do të ndërtohej një stacion urbanësh modern. Si që mund të shikoni, këtu nuk kemi asë një stacion modern urbanësh, por për kundrazi kemi themelet e një kulle që po ngrihet në shërbim të atyre që janë parat e drogës dhe parat e pista. Pse e them këta? Lejen e ndërtimit që ju të regojnë ke ledi e ka fituar një kompani e cila quhet Ana Shpk. Kjo kompani ka administratore zonjën Mirela Zeraliu. Zonja Mirela Zeraliu, për të gjitha ta që nuk e njojnë, ka qenë administratore dhe pronare e një firme tjetër para se të ndërton të Ana Shpk, Romario Shpk. Romario Shpk është në hetim nga Prokuroria Shqiptare, sepse rezulton një firmë e Edmond Begos. Edmond Bego është i njohur nga ju për aferat e zjerimit të lanës, për privatizimin e toka publike, për lëvizjen me Tauland Ballën dhe për tenderat e mëdhenj publik që ka fituar në mënyrën se si ata din të fitojnë, pagar dhe me çmimet më të larta. Mirela Zeraliu është administratorja dhe pronarja e Ana Shpk, e cila rezulton që është një kompani që nuk ka më shumë se 100.000 euro fitime në ato që deklaron vetë në drejtorinë e tatimeve për 2 vit e fundit. Atëhere, kjo kullë këtu në brapa nesh, me sipërfaqen që ka dhe me atë që përfaqëson, shkon diku tek 20 milion euro për të ndërtuar. Dhe më pas, me një transakcion shqitje, kjo kullë i shkon vlera diku tek 60 milion euro. Prokuroria Shqiptare ka për detyrë të hetoj Erjon Veliajn si një lavatrice e pastrimit parave të pista, të hetoj lidhjet e ti me Edmond Begon dhe të hetoj se çfarë fshihet mbas kësaj kulle që po ndërtohet në mes të qendrës së Tiranës. Me firmën e ti, Edi Rama, dhe krye betonieri i Tiranës, Erjon Veliaj, kanë dhënë lejen për një kullë 25 kate, 85 metra të lartë. Dhe kjo është kulla më e re, e cila rrethon sheshin Skënderbej. Duket fare qartë se përse u vendos në fakt që sheshin Skënderbej të kthej në pedonale, sepse do të rrethohej nga kulla të tilla. Kjo është më e reja, por në krah të saj, dhe mund ta shihni, është një kull tjetër, në krah të Hotel Tiranës, një kull tjetër plot 34 kate e lartë. Diku midis rrugës së Durrësit dhe të Kavajës po ndërtohet një tjetër kullë, e ashtu quajtura Syri i Tiranës. Tek sahati historik i Tiranës po ndërtohet një tjetër kullë 25 kate. Rrethuar sheshi Skënderbej, kthyer në pedonale në funksion të këtyre kullave, duke kthyer jetën në kryeqytet në një ferr të vërtet, shkak të mos qarkullimit. Është fare qartë që gjithë kjo histori e rrethimit sheshit historik të vendit me kulla është një histori e qartë dhe pastër pastrimi parash të krimit edhe të korrupsionit. Në fakt, dy kompanit, siç edhe Ina e tha, të cilat kanë marrë lejen e ndërtimit për këtë kullë, nga të dhënat rezultojnë që nuk kanë mjete financiare të mjaftueshme të ndërtojnë vetëm një kat e jo më një 25 katësh gigant. Kjo pra është një histori e qartë, e sakt, e dukshme, e pastrimit të parave të krimit
Erjon Veliaj, të Edi Ramës, me çunat problematik. Me çunat problematik, ata të cilët i përdor të kohën parë për të bler vota për pushtetin, dhe pushtetin tani e përdor për çunat problematik për të betonizuar vendin, për të betonizuar Tiranën. 5 vjet më parë, mani mend, Erjon Veliaj u përbetua që në këtë qytet nuk do të kishte asnjë ndërtesë, nuk do të kishte betonizim. 5 vite më pas e shifni fare thjesht, vetëm rreth e rrotull sheshit Skënderbej janë plot 4 kulla 25 kate më e pakta. Qindrat e tilla në fakt janë kudo në Tiranë. E lulishte për fëmijët e për qytetarët janë zero. Askush nga këta nuk ka për t'i gëzuar paratë e betonizimit. Me marrjen e drejtimit të qeverisë përmes një vote plebishitare të qytetarëve shqiptar, ne, Partia Demokratike, opozita, është e betuar që nëpërmjet sentencës follow the money, ndiq paran, do të zbulojmë të gjitha fijet, rënjët e parasë së krimit, e parasë së korrupsionit që po pastrohen nëpërmjet Edi Ramës, Erjon Veliaj dhe oligarkëve rreth tyre. Faleminderit.